Fundit, gjukata e apelit ka lënë në burg 4 të rinj të arrestuar për vrasjen e 18 vjeçarit Aurelio Dervishit në Tiranë. Pavarësisht se kishin ankimuar masën arrest me burg, apeli vendosi që Francis Sheu dhe 3 të mitrujt të qëndrojnë në qeli. Të mitrujt janë të moshës 16 vjeç dhe 15 vjeç. Kujtojmë që i riu u vra me thik mbrëmjen e 31 marsit të vitit 2023 tek rreth rrotullimi i Shkozës, ku 4 të rinj konfliktuan me 18 vjeçarin Aurelio Dervishi, teksa ky fundit doli nga automjeti i tij. Në një moment gjatë zënkës 18 vjeçari u qellua me thik në gjoks, duke mos arritur të mbijetonte dot plagëve të marra dhe ndroi jetë ndërsa ishte duke shkuar për në spital. Dyshkohet se shkak për nisjen e sherrit mes të rinjve është bërë një vajzë e cila në momentet që ndodhi takimi mes dy grupeve ndodhej në automjetin e viktimës. Të rinjt kanë pretenduar në dëshminë edhe në polici se ka qenë viktima i që u ka qelluar fillimisht me një lev dhe më pas ata kanë reaguar duke ju kundërpërgjigjur. Ndërkohë që tashmë gjykata e apelit pavarësisht ankimimit i kanë lënë 4 të rinjt e arrestuar për vrasjen e 18 vjeçarit Aurelio Dervishit në Tirani ka lënë në burg. Bëhet fjalë për të mitrit të cilët janë të moshës 16 dhe 15 vjeç. Ndërkohë që ngjarja kujtojmë që ka ndodhur në mars të këtij viti, një ngjarje e cila tronditi në fakt opinionin publik, ku tashmë janë shtuar rastet ku të rinjt, edhe pse të mitur në mosh, konfliktohen duke nisur konfliktet që nga rrjetet sociale, siç ishte edhe rasti ku gjykata e Elbasanit dha dënimin me 77 vite burg në total edhe për të rinjt, të cilët vitin e kaluar ekzekutuan një të ri pra në qytetin e Gramshit në Elbasan pas një konflikti banal të nisur në rrjetet sociale.